Për shëndetje, ja ku imi për sëri bashk në lëndën Gjush Shqipe. Për sëri do ndalemi sot tek poezia, dhe poezia e radhës që do ndalemi sot është vjeshta. Një stin a që bukur për të gjithë ne. Pra, në moment të kur shikoni pamjen e vjeshtës, qëfar u kujtonë vjeshta? Gjithmonë do thoni që gjethet filluan, fillojnë të bjenë tjetër të marim të gjitha prodhimet e ndryshme që janë bërë, janë bjellë më përpara në kohën e pranverës. Dhe të ashi, gjithashtu kë moti fillon të ftohet. Dhe tani do ndalimi tek poezia vjeshta. Kur vjeshtës vëndin i levera dhe zojt shtektojnë largë e largë, nga pëjmët gjethet rëzonera, si fjongo të artë për në biqarë kur vjeshta vjen zverdhon në vreshta, bistaku i rushit bukuri. Me begatin që si vjeshta, gëzohem unë, gëzohesht ti. O vjesht e artë, o stin e zjartë, ti mbrekuli e punës sonë, nga fryti ytë i begatë, njeriu faqet i kuqelojnë. Pra kjo poezi, është shkëputur nga autori i mirë njërë Gjevahir Spahiu. Pra, shikojmë me kujdes, sa bargje, sa strofa ka kjo poezi? Pra, si që shikojmë të gjithë, poezia ka tre strofa, një, dy, tre. Dhe si që thamë më lartë, strofat nga njëra tjetra ndahen me një hapsirë dhe se cila strofë në këtë rast ka nga 4 vargje. Por, uh, ashtu si që dhe tregimet, edhe poezia ka fjallë të reja. Pra, gjithmonë, duke u njërë me fjallë të, të, fjal të reja, ne pasurojmë edhe fjallorin ton. Cilat ishë në fjallë të reja të kjo poezi? Pra, ishte fjalla uh, fjongo. Pra, uh, si e kuptoni ju fjallën fjongo? Pra, është një shërit, prej mëndafshi, që vajzat lidhin flokut që i kanë të gjata. Por, bistak. Bistak është uh, uh, bistak rushi, do më thënë vesh rushi, kur këputim uh, rushin që të marim veshin e rushit, në ryshen e i themi bistak. Kemi begati, pra si që dim në stinën e vjeshtës, ka shplot begati, sepse të gjithat të mbjellat që janë mbjell në mbjellë në stinën e pramberës, ne i marim uh, të gjithë të begatit, i marim tani në stinën e vjeshtës dhe themi, është një pasuri E madhe, fjala begati dhe uh, fryti uh, këtu të uh, marim të gjithë të mirat e prodhimeve tona. Minjëherë uh, ne kuptojmë nga poezia që sapo dëgjuam, që bëhet fjalë për stinën e vjeshtës. Dhe sa bukur e ka paracitur poeti Gjevahir Spahiu këto vargje të mrekulueshme për këtë stin. Dhe qëfar ka ndodhur në stinën e vjeshtës? Pra si që thamë nga nga poezia edhe nga ju që dini për stinin e vjeshtës, që fillon gjethet, fillon të, të bjenjë. Tjetër, që fa pra zojtë shtektarë largohen në vëndet e ngrota, sepse moti në stinën e vjeshtës fillojnë dhe të ftohen. Gjithashtu, gjethet fillojnë të bijen, frutat të piqen dhe njerëzit të ndihen më të lumëtur për prodhimet e tyre. Dhe pse kjo stin quhet stin e begakt, por marim të gjitha ato që ne kemi mbjell, të marim të gjitha ato prodhimtarit tona, i marim në këtë stin, pra në stinën e vjeshtës. Atere, qëfar në djenë uh, poeti në këtë poezi që ka shkrua i tur? Si mendoni ndoni juve? Uh, dëgjoni fjalët, mal, gëzim, dashuri, breng, kejqardje, apo i natë. Dukë unisur nga vjesha që përsa sa dëgjoni, cilën nga to cilësi, uh, në qëfar djen poeti. Pra, poeti në këtë poezi djen gëzim, uh, djen dhe dashu ri. Dhe në këtë poezi janë përdorur uh, shumë mbi emra. Atere, tani do të tek poezia. Pra, thamë që poezia ose vjersha uh, është një tekst që është ishkruajtur në vargje dhe që shpre ndjenjat, emocionet, shpirtrore dhe një mendim të plot. Por, poezia ka një gjuhë më të veçantë se sa proza. Ne kemi thënë që poezia shkruhet me strofa dhe ka një hapsir midis tyre dhe përdoret rima kurse në prozë, ne vazhdojmë aty ku e kemi lënë mendimin dhe tani do ledzojmë strofën e parë tek poezia vjeshta. Shikojmë me kujdes, kur vjeshtës vëndin i lë era dhe zojt shtektojnë largë e largë. Nga pëmët gjethet rëzon era, si tjongo të artë për mbi parkë. Pra, strofa ka katër vargje. Dhe vargjet rimojnë me njëra tjetërën. Do shikojmë së ba bashku se cilat vargje rimojnë me njëra tjetërën. Atere, vargu i parë rimon me vargun e tretë dhe fjalët janë era, era dhe vargu i dytë rimon me vargun e katër. E shikoni? Pra, këto vargje rimojnë me njëra tjetërën. Kalojmë përsëri tek strofa Uh, bashdojmë me poezin. Uh, në poezi, fjallët, uh, në poezi, si thamë dhe më përpara, uh, nuk fillojnë në reshtëri, por bashdojmë aty ku e kemi përfunduar. Dhe, ja, uh, se si uh, do të bëhet një poezi, po të rikthejmë në pros. Shikojmë së bashku, paragrafi, ndalën i tek uh, paragrafi i par i poezis. Pra, vera iku dhe tani vjen vjeshta, zojtë shtektojnë për në bëndet e nzeta, era i rëzon gjethet nga pemët dhe ato në si fjongo të arta. Vjeshta është një stine begat, ne mbushim shportat plot me fruta, mol, dardh, rrush, fëtyra e fëmive, ku qalojnë nga shëndeti. Pra, këto poezi ne e këthyem në prozë. Dhe kalojm tek strofa e dytë e poezisë Vjeshta. Kur vjeshta vjen, zverdhon në vreshta bistaku i rushit bukuri. Me begatin që sjell vjeshta, gëzohem un, gëzohesh ti. Pra kjo është strofa e dytë në poezinë Vjeshta dhe do shikojmë së bashku se cilat janë vargjet që rimojnë me njëra tjetërën. Në këtë rast, shikojmë që vargu i parë rimon me vargun e tretë, dhe vargjet që rimojnë, pjallët që rimojnë, janë vjeshta, vjeshta. Dhe më pas, kalojmë edhe tek strofa e tretë e poezis vjeshta, o vjeshte artë, o stine zjartë ti mbrekullit e punën son, nga fryti yt i begat, njeri u faqet i kuqelon. Pra dhe kjo është strofa e tretë e poezis dhe, si të shikojmë, kjo strof ka katër vargje dhe cilat janë vargje që rimojnë me njëra tjetërën, shikojmë në, vargu i par, rimon me vargun e tret, dhe vargu i dyt, rimon me vargun e katërt. Dhe Basi punuam me poezin vjeshta dhe në fund të mësimit në do marim detyron e shpis. Dhe detyra e shpis për këtë radhë është mësoni përmëndësh vjeshën vjeshta dhe duke uruar një ditë të mbarë, miru takofshim në mësimin e ardhëshëm.